Të rinjtë të pasionuar pas teknologjisë, por dhe profesionistë sipërmarrës që kanë dashur gjithmonë të punojnë jashtë shtetit, tashmë mund të punojnë nga shtëpia vetëm nëpërmjet një kompjuteri të lidhur me internet. Ky është synimi i Tirana Digital Nomad Festival që po mbahet në kryeqytet. Nico Gramenz është zhvillues biznesi dhe ndërtues i rrjeteve dixhitale në Gjermani. Ai e sheh Shqipërinë si një mundësi shumë të mirë për të zhvilluar jo vetëm bashkëpunimin mes nomadëve të teknologjisë në të gjithë botën, por edhe të rinjve. Yeah, that's the second time actually I'm here. Është hera e dytë që vi këtu. Shoh shumë njerëz të rinj, shumë energji, shumë lëvizje. Njerëzit mund të punojnë në grupe të ndryshme në të njëjtën kohë dhe kjo është një mundësi shumë e mirë për vende të vogla si Shqipëria. Dhe me këtë mundësi mund të sillni të gjithë botën në vendin tuaj. Vërtet e besoj që vendosja e Shqipërisë do të jetë një atraksion shumë i mirë për të gjithë të rinjt që duan të kenë mundësi të tilla. Ky festival mbahet për herë të parë në vendin tonë dhe ka si qëllim krijimin e urave të komunikimit nëpërmjet nomadëve digital shqiptar me ata ndërkombëtar. Kjo është një risi shumë e madhe për Shqipërinë, sepse e pare punës do sjelli shumë të huaj nga vendet e ndryshme që janë digital nomad, që punojnë me një laptop, me internet connection, do vinë në Shqipëri, edhe do sjelli risi për shqiptarët që janë këtu për të rinjtë, të japin një frymëzim që mund të marrin punë jashtë shtetit, pa ikur jashtë shtetit. Edhe kjo është një pikë shumë e madhe sepse shqiptarët vazhdojnë të lënë vendin e tyre për emigrimin. Me një ftesë të hapur ndaj të gjithë të rinjve të pasionuar pas teknologjisë, por edhe profesionistëve, Digital Nomad Festival do të zhvillohet përgjatë 3 ditëve në Tiranë.